Protesta e pare opozitës për para bashkisë të Tiranës pas tubimit të 7 tetorit të ashtu quajtur mosbindjet civile, kaloi e qetë. Për të 30-ën javë me radhë, opozitarët i bën thirrje SPAK të veprojnë ndaj kryebashkiakut Erjon Veliaj. Data 7 do të vazhdoj, data 7 do të përshkallëzohet, përderisa ju nuk gjeni zërin e qytetarëve. Thanë se Veliaj është truri dhe kuka e aferave të inceneratorve dhe dosjes 5D. Erjon Veliaj çdo ditë që qëndron në detyrë, në fakt na shton më shumë urrejtjen. Dhe duke nashtuar urrejtjen, a i shton dhimbjen e vetë për ndëshkimin pa mëshirë që do të marrë nga populli. Ky nuk është një kërcënim, ky është një paralajmërim, që Erjon Veliaj nuk ka për të bërë gjumin e qetë. Opozita tha se nuk do të ndaloj protestën para bashkisë edhe në javët e tjera.